Një nga shtresat më të vuajtura janë dhe pensionistët dhe në veçanti pensionistët minatorë, për të cilët ka kaq vite të u shkelet me këmbë e drejta për të qenë në nivelin e tyre, në dinjitetin e tyre, për të pasur statusin e minatorit, për të pasur dhe kërkesat e tjera të domosdoshme që janë siç është spitali profesional për silikozën, për minatorët që akoma për minierat janë në funksion sot, siç janë metaloferët, dhe njëkohësisht edhe për trajtimet shëndetësore, për trajtimet shëndetësore, për trajtimet shëndetësore në kërkesat e tjera të nevojave personale për çdo njeri, jo çdo lloj minator ka vetëm nevojë, ka nevojë. Sëmundje profesionale, ka dhe sëmundje tjera të cilat i shoqërojnë për edhe për arsye të moshës. Sepse sot mosha më e madhe atyre përveç se trajtimit të keq nga ana e pagës, kanë edhe pasoja me shëndetin. Dhe këto nuk i mbulojnë dot. Nuk mbulojnë, nuk mbulojnë dot shumë kërkesa të tjera për të cilat ata kanë nevojë. Dhe kjo i shtyn ata të ngrihen protestë sot dhe kurdoherë, të cilë protestë të cilët kërkesat e tyre nuk i kanë dëgjuar që nga presidenti dhe deri poshtë. Pavarësisht se këto janë bërë dhe kryeministria, po një president një herë nuk ka folë për minatorët. Jo më kryeministrat ose ministrat ose drejtoria të veçanta special, specialiteteve të tash. Prandaj minatorët ngelen gjithmonë jo vetëm kaq, po më të ofenduarit për sa i përket tipa nga këndvështrimi i shtetit. Dhe këtë kërkojmë sot edhe këtu bashkë me këta njerëz që jemi mbledhur të specialiteteve nga ndryshme për të drejtat dhe luftën kundër korrupsionit.